Vëmendje, vëmendje, se nuk bën me i këto gjona. Pra po filloj. Hajde sonte të festojmë. Që sa bukur e përpilon. T'lagi me shampan, t'lagi me shampan, t'lagi me shampan. Unë ty t'lagi me shampan, t'lagi me shampan, t'lagi me shampan. Apet ty thet, hajde, se ku më t'lag me shampan, ma dheshtohe. Metaforë është kjo, apo din, se nuk është puna bash veç të shampanja, apo din, po për ata që i kapin gjanat ma, kështu, kjo ka do me thonë shumë të madhe. Unë kisha dasht me të vërtet me taku atë djalë ose atë tekst shkrues, kush do qoftë ai, me taku edhe me përqafu shumë njerë. Pra, zotri Gashi, jo mendoni se pas këtij tekstit fshihet diçka më shumë se çka po thot këtu? Unë e qatë fole dal idiot. Këtu në studio i kemi tre analista servila, cilët ose janë idiota totalisht, ose nuk marrin vesh, ose janë ondër, ose janë drogum, unë nuk po i marr vesh. Qaq.